Aktivistët e drejtave të homoseksualëve do të mbajnë një protestë ndaj qeverisë ruse vetëm 2 ditë përpara se të nisin lojrat olimpike dimërore në Soçi. Protesta do të mbahet me qëllim nxitjen e sponsorëve të eventit të dalin hapur kundër ligjit të rusë mbi homoseksualitetin. Vitin e shkuar Rusia ndaloi promovimin e seksualitetit jo tradicional dhe kjo është parëgjërsisht si një sulm ndaj të drejtave të personave gay. Protesta do të mbahen në 19 qytete të ndryshme të botës, përfshirë Londrën, New Yorkun, Parisin dhe Shën Peterburgun. Aktivistët kërkojnë nga sponsorët e olimpiadës si McDonald's, Coca-Cola, Samsung dhe Visa të kundërshtojnë ligjin që ka hyrë në fuqi vitin e shkuar. Ligjin ndëshkon me gjop të gjithata që informojnë mbi homoseksualitetin personat 9-18 vjeç.